Do shqetësim ndërto iniciativë ligjore që do të marrësh, po duhet mos bindjen civile, mos bindjen civile. Duhet merren qysh tani dhe jo 2 javë para zgjedhjeve, për të thënë se oh, s'ka kohë, thon, fillon e konteston zgjedhjet. Për mos bindjen civile, nuk e di pra, mos bindjen civile është një mos nisë, paguani taksat, bllokoni rrugët, mos ju bindni. Blen, ta shteroj. Po, për mua mos bindjen civile ka qenë një skenar që ka qenë sirtare të këtyre njerëzve. Edhe nuk kanë gjetur një skenar që është zbatuar dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Okej, pra, por kur ka një situatë e legjitimon, unë e nisa duke thënë këtë gjë, që megjithse vendimi është i gabuar, megjithse 1 2 3 rama ka gabuar, nuk jemi në rrethana të një emergjence nacionale, nuk jemi në rrethana të një tragjedie kombëtare, jemi në rrethana të një teatri që nuk legjitimohet, e kupton? Si vendimi i madh. Nuk ka ndodhur gjë për të legjitimuar mos bindjen civile. Çfarë ka ndodhur?